Zonja Zotrin, ne kemi kënaqësinë tani të ndërpresim këtë për një moment dhe t'ju sjellim në ekran një notar 23 vjeçar i cili është duke ndjekur ëndrrën e tij për ta përfaqësuar Shqipërinë në lojërat olimpike. Franci Aleksi është me ne nga Ohajo në Shtetet Bashkuara. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Franci. Mirëmëngjes. Si je ti? Mirë, faleminderit. Po na trego pak, ku ndodhesh dhe me çfarë merresh aktualisht tani? Cilët ku është fokusi yt kryesor? Un jam në Ohio në Amerikë, jam duke studiuar në universitet, në Ashland University. Jam në vitin e katërt, më thënë në vitin e fundit dhe kam 4 vjet që përfaqësoj universitetin tim nëpërmjet në kampionate të ndryshme të ndodhet këtu. Kam edhe gati 16 vjet që merrem me sportin e ndodhet. Që do thotë që e ke filluar sportin e ndodhit më herët në Shqipëri, po shikojmë si quhen ata. Eagles është ekipi juaj? Eagles. The Ashland Eagles. Okay, dhe ti kam përshtypjen që mban rekordin në 1 milje, pra 1600 kilometra not ti ke thyer një rekord të universitetit tënd apo jo? Po, rekordi i mbarshëm mbaj prej një greku 24 vjet më përpara. Yeah, forget that. Po shaka. Aha, tani është emri yt pra që mban rekordin, po? Është emri im, po. Pra ti po stërvitesh për këtë qëllim tëndin, apo jo? Po, jam gati edhe të përmirësohem akoma më shumë. Pëlqen shumë kjo, duhet të them Franc, i mbir që është 11 vjeç, ka rreth 4-5 vjet që merret me notin. Kështu që kemi këtë të përbashkët. Po më trego pak për rrugtimin tënd, sepse në Shqipëri ka qenë vështirë, pishinat kanë qenë të pakta etj etj. Si ke zhvilluar ti që 8 vjeç kam lexuar që ke filluar të merresh me not deri tani, pra dhe kush ka ndenjur pranë në këtë rrugtimin tënd si notar që tani synon ta përfaqësoj flamurin shqiptar në Olimpiket? Unë kam nisur notin për arsye që më dhe shumë veta e nisin për stërvitje, për të përmirësuar, për ose për gjetur një sport për të përshtatshëm, po unë e kam filluar thjesht për të mësuar notin. Edhe më pas, trajneri i par imi, agroni, më tha që të vazhdoja se pa diçka që ishte veçantë tek mua. Dhe gjatë gjithë këtyre viteve babi im më ka ndihmuar shumë pranë dhe më ka ndihmuar për të arritur çdo gjë që kam arritur deri tani. Francin, ti ndërkohë i ke studiuar pak edhe kundërshtarët e tu, ndoshta për të zbuluar pak edhe pikat e tyre më dobta, për të parë se ku je më mirë vetë. E ke parë edhe kështu garat që të vinë pra që i ke përpara? Unë për olimpiadën që shkoj kisha kandidat kletin që shkoj në olimpiadë dhe prap vazhdon të jetë si kandidat im kryesor. Unë kam shumë shok kletin, kemi shkuar në kampionate ndryshme bashkë dhe është një notar shumë i mirë. Shiko, diçka që është e rëndësishme që Shqipëria nuk ka pasur përfaqësim, po themi, olimpik në not, dhe kjo është një shënjesë e rejotja. Po duhet të, pra ti synon lojrat e Rios, lojrat e Tokios, gjithashtu, dhe përgatitesh për këtë. Sa orë kalon zakonisht Ohio, për ata që se din, është një vend i ftohtë, tani është dimër, do të thotë që ti stërvitesh brenda në palestrë, po sa orë në ditë të merë pishina, noti? Ne fillojmë stërvitjen në mëngjes në orën 6 të mëngjesit, nga ora 6 deri në 8 të mëngjesit stërvitja e parë. Stërvitja e dytë është nga ora 4 deri në 6, që 4 orë në ditë janë të sigurt të stërvitet. Pastaj kemi edhe periudha që bëjnë nga 5 orë ku vendosin dhe një orë palestër ose ushtrime toka. Dhe në cilin stil ti je më, si thua, pika jote më e fortë? Ku diun? Bretkoc, stili lirë. Bretkoc, i dhe. Bretkoc, e di, e di pëse i dhe. Në, unë jam më mirë në distancë, në garat e gjata. A, në garat e gjata? Shkëllqyshëm, që është diska. Po, keti një idhull ndër sportistët notarë, po themin që ata elita botërore e notit, kush është dikush që ti e, si të ashtë, admiron si sportistë? Unë gjithmonë, po thuj se qdo notar e thot që është Michael Phelps, po unë vazhdoj që të them që aji është ikona e notit, edhepse shumica e kanë si idhull. Unë mendoj që aji ka qënë dhe është
një nga ikonat më të mëdhaja dhe motivon shumë për çdo rritje që ka bërë. Shoqëria i ngelet natyrisht. Ai gjysmë njerëj, gjysmë delfin, Michael Phelps, kështu që. Mirë Franc, pra kur do të jenë në garat më të afërta të tuat? Un po planifikoj të garoj tani afër për një muaj. Dhe është kampionati botëror në qershor që zhvillohet në Budapest dhe kam si synim që të jem pjesë e tij. Franc, ti je me familjen atje apo je ke në Shqipëri familjen? Familjen e kam në Shqipëri. Pra je vetëm ndërkohë aty? Po, kam që kam filluar universitetin, më thënë për një periudhë 4 vjeçare që jetoj vetëm, më thënë me shokët në kampus. Në kampus. Kam dhe një familje, se thosh, jo familje, po një familje amerikane këtu që më ndihmon. Ata nuk kanë fëmijë dhe më kam, se thosh, si fëmijën e tyre dhe më kanë ndihmuar shumë gjatë gjithë këtij udhëtimi për 4 viteve këtu. Ngjësia familjare, natyrisht prindrit e tu nuk zvendësohen me askënd, sigurisht, po gjithsesi, ngjësia familjare besoj të e ke gjetur dhe atje apo jo. Po, më kanë ndenjë shumë afër, të them drejtën. Dhe besoj bëjnë tifo për ty, apo jo? Shumë. Më kanë ardhur duke më parë në kampionatet ndryshme, kudo që kam shkuar po thuajse. Por andje ke familjarët e tu në Tiranë, sot? Ata po. Sigurisht po. Ti përshëndesim edhe ata, duket që do të thuash diçka ti. Top dhe busko farë, po edhe një pyetje të fundit kam unë përpara se të mund të thuash çfarë duash. Çfarë studion? Se nuk të pyetëm. Unë studioj, në fillim fare mora si deg menaxhimin e biznesit dhe duke për vitet kam shtuar edhe një deg tjetër për ndërmarrje entrepreneurship, nuk e di në fakt. Business management edhe entrepreneurship. Po, si përmarrje, themi në shqip. Si përmarrje. Super. Bravo të qoftë. Na pëlqen shumë. Jepi edhe një mesazh për familjarët e tu këtu në fund. Jeni më të mirët. Shumë mirë. Atëherë do të bëjmë tifo për ty, Franc, shpresojmë që të dëgjojmë vetëm rezultate të mira, natyrisht. Kështu që sukses. Faleminderit që ishe me ne sot. Ditë të mbarë. Mirë.